Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Këtë lule keni të gjithë në shtëpi, por nuk e dini se shëron këtë së mundje të përhapur. Kol, bronkit, dhimbje të fytit, por edhe të stomakut i shëron më laga. Nëse keni lëkur të për të thatë për shkak të tëftotit, Sërish më laga mund t'i lehtësoj shenjat, sepse prej saj përftohet një pije me një mi vjërtyte. Ata që preferojnë që të pinë, qajra bimor me sigurit do t'a kenë hasur shpesh më lagën, si një nga përbërësit më të sukseshëm, kundër shenjave të bronkitit dhe të tëftorit në pije në nëzet, kjo lullje në duke e parëndësishme kur krasdojt me shafranin e indis dhe gjengjefilin, ka të njëjtin super rol. Më laga ka efekte anti-inflamatore, qëtësuese, zbutëse, ekspektorante, në sajtë të substancave të tjera, galaktoz, kalcium, kalium, vitamina A, B1, C, taninet. Kjo lullë është të njohër kryesisht për trajtimin e sëmundjeve të rrugëve të frimarjes kolën, sekrecionet, skuqjet e bajameve dhe të liron hundët dhe hapë bronket. Në përgjësti ajo është dobishme për të gjitha membranat të mukozës edhe ato të sistemi të tretjes, goj, ezofag, stomak, zor, përveç fytit e zgabrës të gojës. Qaj me më lag është një lag që i sukses shumë kundër gastritit, ezofagut dhe vështirësit në procesin e tretjes. Qajnë më e mëllagës dhe gjemë shpesh të pranishëm në qajnë e mbrëmjes, me së super fuqive të mëllagës, nuk mund të mëhojnë veti që të suese dhe relaksuese, sidomos edhe të infekcionet urinare të kfemrat, të cilat janë shumë të bezdisura. Mëllaga është një bimë që e ka originë në Afrikë, por që është përhapur në për Europë dhe Azdi. është një nga ilacet më të njohura populore, për kolë, por edhe një mjetë për parandalimin e të gjithas të mundjeve të sistemi të frymarjes. Të ushqyëshme janë të gjitha pjesët e saj, rënja, gjethet dhe lullet, por mësë shumë t'i përdore në rënja dhe gjethet. Përveç mukustit, mulaga është plot me pektin dhe tanin, si dhe mineralet të shumëta, më shpesh përdoret në formën e qajt, i cilin dimon me kolitjen dhe bronkitin. Me të mund të shpërlajnë edhe hundët e zëna dhe të zbutet dhimbja e fytit. Qaj më lagës e rekomandohet për njërësit që kanë dhimbje gjatë urinimit ose mbajtis së urinës. Në kombinime kamomilin siguron lehtësim në kolën e duan pirsve dhe mund të përdore gjithashtu për të trajtuar ulqërat dhe hidratimin e lëkurës së thatë ose të irituar përveç si qaj, mullaga mund të jetë edhe përbërës bërës për mbërësira. Për shkak të strukturës së saj në gjitës edhe vetive të sfëngjerit, si dhe përçindjes së lartë të sheqerit, në përëndim ka ko që është përdorur për të përgatitur e Pastron të rësisht të organismin. Gjuetia për barishtet, perime dhe frutat e egra është këthyër në një trend në qytetet urbane. Një nga këto produkte të mrekullueshme që ofron natyra është pa dyshim më laga. Na duhet të pranojmë që më laga nuk është mjaftu shumë më në vëndin ton. Në vendet përëndimore, më laga ka marrë famë falë vlerave medicinale dhe jo aqë për përdorimet në guzhin. E bërteta është që më laga është një kur fantastike për qëregullimet në sistemet respiratore dhe tretëse, duke frenuar që dolloj blokimit të mundshëm. Njërësi që voajnë nga azma dhe bronkiti, mund të përfitojnë nga më laga, e cila ka një efekt pastrues për moshkrit dhe fytin. Të njëtin funksion, më laga luan edhe për zorët, duke shërbyër si laksativ, më laga shumë e mirë për të pastruar trupin bronda dhe jashtë. Në përdorimet e saj në lukur, më laga bënë ato të, të butë si mëndafshi dhe shuan i rritimet. Më laga njetë si bi medicinale e eger, por kohët e fundit ka filluar të kultivohet. Më laga në të vërtet është mrekulueshme. Nëse konsumoni atë të gjallë të gatuar, të thatë apo të shtrydhur, organismi juaj do të përsi dhe vlerat më të mëdha shëndetsore. Mëllaga është e vetë mja bim jekësore që nuk jep as një efekt ansor, pa varsir sa si së përdorur. Qaj gjetheve të mëllagës është një pastru e si fort, përgatite duke zirë për 20 minuta, në një litër uj, 3 lugë më të thërmuara. Këshilohet një filxan tre her në ditë i ëmbërsuar me mjalt. Këto janë lule që duhet i mbani në shtëpi për një shëndet të mirë. Nuk ka nevoj për të qënë botanist për të kuptuar se lullet e gjelbra ju bëjnë më të lumtur dhe ju pastrojnë airin. Ja këto janë bimë të mrekulueshme për të mbajtur në shtëpi, ato kanë efekte pozitive në energjin, mëndjen dhe emocionet e njërzve. Këto lullet cilësohen edhe si një antidepresant naturor që vepron një kostisht edhe si dekorues I pjesës së bronçme të shtopis. Lavander Për qindra vjetë kjo lule e bukur është përdoru në mjekësi për qëtësimin e sistemit nervor për të lehtësuar dimbe të kokës, për të parëndaluar pa gjëmsin, si dhe për të larguar depresionin. Aroma e livandës ka një efekt qëtësues dhe në situata më stresuese të jetës. Aloe vera e njohur në drushe dhe si bima e pavdeksis nga egyptianët, kjo lullë që ndronë gjithmonë e gjelëbërt në gjëdostin të vitit dhe është përdorur tradicionalisht për të larguar shpirtra të këqin. Ajo me ndohët se si e dhe energji pozitive në shtëpi, pas tronairin, largon kimikatet në ajer natës dhe ndimon të fle më mirë. Dretka angleze Kjo bim ka ca vjerës e romantike, është një pastruese e fort të ajrit. Kjo është quajtur nga shkenca edhe si një nga filtrueset më të mira të ajrit në dhomë. Ajo largon toksina dhe bakteret në ajrë, duke lën ambientin më të pastër. Këto bim janë shumë komode për të mbrojtur, pas të nuk kërkojnë shumë muj dhe dritë. Borzdi kjo bim përdore dhe si aromaterapi, largon stresin dhe lodhin e ditës. Zambaku i paches Kjo lule e bukur është një mrekulli, zambakët e paches largojnë mykun, toksinat dhe monoksidin e karbonit nga ajri. Kjo do të bëjë që të keni një shëndet më të mirë, të jeni të relaksuar dhe të ndjeni më komod në shtëpi. Nuk keni pse të shpenzoni para për të blerë pajiset të shtrejnë për të filtruar airi në shtëpi, pasit disa nga lule të cilat e kryen shumë njër këtë shërbim, mund t'i gjeni ku do. Një nga bime që të gjithë mund t'a kemi në shtëpin ton dhe që meriton të quet fabrika e oksigenit të mirë dhe të pastër, është bima e lojë verës. Bima e lojë verës ka veti kurative të mrekulueshme, ashtu si në kozmetik, por ajo në antimon që të kemi edhe ajer të pastër në shtëpi tona. Aloe vera është e letë për të mirë mbajtur dhe i heqë të gjitha kimikatet e dëmshme. Ajo e pastron ajerin duke absorbuar dioksidin e karbonit, monoksidin e karbonit dhe formaldeidet. dhe Për posë kësaj, më e mira e kësaj bime, është se kur në shtëpi gjendet një nivelli lartë, i kimikateve të dëmshme, kjo lule fillon të zhvilloj pika në gjurë kafe, të cilat ju lajmërojnë se diçka nuk është në regull. Por përveç aloe verës një fabrike pastrimit të ajrit, është edhe fikusi. Lule e fikusit nuk kërkon shumë dritë dhe pastron pa në e në shtëpis në mënyrë të shkëllqyër. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo ditë, Klikoh, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.